Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Godet vala e të nxehtit vdekjeprurës, temperaturat mund të shkojnë mbi 42 gradë Celsius. Jemi në ditët më të nxehta të verës, në mes të muajit korrik dhe priten që temperaturat të jenë mbi 40 gradë. Në Itali pritet që temperaturat të shkojnë 45 gradë Celsius, ndërsa në vendin tonë, nga dita e premte pritet që temperaturat të shkojnë 42 gradë Celsius. Mësohet se disa turistë që ndodheshin në Rom janë rrëzuar nga vapa e madhe dhe ekspertët kanë thënë se këto ditë është mirë që të qëndroni në shtëpi ose në vende të freskëta. Pritet që edhe në vendin tonë dita e premte të arrijë temperaturat të larta, ndaj valat të nxehtit afrikan sapo ka pushtuar Europën. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.